Sëndi, zeqeri, tani, unë këtu duat të ndalem. Ju e keni bërë këtë, e keni dërguar këtë kërkes, po thonit, e keni nisur 2 muaj më parë. Apo jo? Pra, keni marrë një koment nga Zoti Kurti, i cili ka thënë se do përpiqet që këto pika të mundet t'i plotësoj, nga pale juaj si sindikat. Përse shpërndar kjo foto? Përse mendoni që është shpërndar kjo foto, është bërë kjo foto kaq virale? Është shpërndar nga ju apo nga pale të tjera? A mos është një lloj, presioni në këtë situatë? Jo. Nuk ka asnjë gjë të keqe, nuk ka asnjë gjë të keqe se ju jeni sindikat dhe duhet luftoni për drejtat tuaja. Po. Jo, po do të jem shumë i sinqert. Kjo është publikuar nga mediat. Nga mediat është bërë, jo nga ne, sepse ne kemi shkuar në atë mënyrë zyrtare dhe kjo ishte një peticion i nënshkruar nga shumica pjesëtarë të policisë Kosovës, sepse ne kërkesat të tilla drejtuar me shkrim të protokolluar kemi drejtuar edhe më herët edhe te kryeministri i vendit edhe te ministri i punëve të brendshme edhe te ministri i financave. Ne jo, ne nuk i kemi bërë virale, në realitet këto i kanë bërë mediat. Mirë po, unë mendoj se nuk ka pas gjë të keqe që edhe mediat i kanë publikuar këto, sepse këto janë kërkesa reale dhe shumë të arsyeshme për policinë e Kosovës.